Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, është ky edicion i lajmeve ekspres i orës 13 dhe këtë edicion e nisim me lajmin për shkrimtarin e madh shqiptar Ismail Kadare, i cili në mëngjesin e kësaj të hënë ka vdekur në moshën 88 vjeçare. Njëra nga figurat kryesore të letërsisë botërore vdiq në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Sipas burimeve të Radios Evropa e Lirë, Kadare pësoi arrest kardiorespirator. 30 vjet karrierës së shkrimtarit, Kadare jetoi në Shqipërinë komuniste ku edhe shkroi kryeveprat generali ushtrisë së vdekur, prilli i thyrë dimri madh e ura me tri harqe. Generali në ushtrisë së vdekur, gazeta britanike Boston Globe e përshkroi si roman të fuqishëm dhe prekës. E vdekja e shkrimtarit të shqiptar me famë botërore i përkthyer në 45 gjuhë të ndryshme të botës ka ngjallur reagime të shumta nga personalitete politike, përfaqësues të institucioneve edhe botës akademike e letrare. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani përmes një postimi dhe duke ndarë një foto me vetë shkrimtarin ka thënë se Kadare e lartësoi përmes veprës gjithandej gjuhën, kulturën e letërsinë shqipe dhe vetë popullin shqiptar, ndërsa të drejtën e popullit shqiptar të Kosovës për të jetuar i lirë e mosvarmë e mbrojti gjithandej botës në qarqe intelektuale, kulturore, në ambiente politike, në letërkëmbimin e tij me personalitete të shquara botërore. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj ka thënë se shqiptarët sot humbën emancipuesin e tyre shpirtëror. Shqipëria dhe shqiptarët humbën sot gjenimin e tyre të letrave, emancipuesin e tyre shpirtëror, Ballkani poetën e miteve të tij, Evropa dhe bota ndërpërfaqësuesit më të spikatur të letërsisë moderne. Reagim ka pasur edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që tha se bota sot ka humbur shkrimtarin e saj më të madh të gjallë. Kurti ka shtuar se ania e romaneve të Kadares do të lundroj pafundësisht për aq sa bota do të ketë lexues dhe shqipja shqiptar. Ndërka që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka shpërndar në rrjetet sociale një urim të dikurshëm që i ka bërë Kadares në ditëlindjen e tij, duke thënë se asnjë fjalë nuk i vjen në këtë moment për të shprehë ndjenjen e ngushëllimit. Vazhdojmë edicionin me lajme të tjera nga vendi. Kryetaria e kuvendit të Slovenisë Urska Klakoçar Zupančič po qëndron për një vizitë zyrtare në Kosovë. Në ora 11:00 Zupančič ka takuar krye parlamentarin Glauko Njumca, derisa më pas edhe presidentin Vjosa Osmani. Të ndjekim deklaratat në konferencën që pati Zupančič bashkë me homologun e saj kosovar Konjumca. Njohi njëra tjetërën dhe do të ketë këtë reciprocitet në njohjen e tyre. Vendet fqinje mund të përpiqen që të ndikojnë këtu, ne dëshirojmë që të shohim që ndikimi ju do të jetë pozitiv në këtë drejtim, por unë mendoj që kjo do të ishte shumë mirë së ardhur për përparimin ndërmjet dy vendeve. Republika e Slovenisë do të përpiqet që të forcojë dialogun ndërmjet dyja vendeve nëse të dyja vendet. Serbia nuk e ka nënshkruar këtë marrëveshje dhe pikërisht mbi bazën e mos nënshkrimit nuk po e zbatën atë. Thotë se klauzulat e marrëveshjes Brukselit do t'i zgjedhin sipas çefit që e ka Serbia për vlerësimin një nga një të së cilës klauzul të marrëveshjes së Brukselit. Unë mendoj që kjo është e papranueshme, edhe kjo e ka fundos faktikisht, ja ka dhënë goditje të fortë marrëveshjes së Brukselit. Vazhdojmë këtë edicion me lajme të tjera. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka filluar dëshmin dëshmitari 75 i zyrës së prokurorit të specializuar Bislim Zyrapi, i cili mban kodin 04752 në procesin gjyqësor ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Këtij dëshmitari është caktuar avokati Rik Van Seuls për përfaqësim ligjor pasi që ekziston rreziku i vetë inkriminimit të dëshmitarit. Pyetjet për këtë dëshmitari ka filluar përfaqësuesi i ZPZ-s prokuroria Clark Lawson, e cila filloi pyetjet në mënyrë kronologjike që nga marsi 98-s raporton Betimi për Drejtësinë. Atë periudhë nuk kam qenë brenda, por sipas informatave dihet që ka pasur luftimin në Drenicë, ku dihet në atë kohë edhe masakra ndaj familjes Jashari tha Zyrapi. Ai tha se ka dëgjuar nga kolegët e tij për këto zhvillime në Kosovë. Më pas dëshmitari u prezantua një dokument të cilin përmendej një person me emrin Daja.
Nga sot mërgjimtarët me automjete për pasagjer do të marrin polisën e sigurimit falas në cilën do prej pikave kufitare hyrëse në Kosovë. Kjo polisi pas Ministrit të Financave Hekuran Murati do të vlej për një muaj nga dita lëshimit dhe subvencionohet për automjete jo komerciale deri në nëntulse. Në këtë subvencionim nuk janë të përfshira polisat kufitare me afatet ndryshme prej ti një mujor dhe kjo polis nuk vlen për motocikleta, kamion e autobus. Për më tepër, polisat që nuk merë në pikat hyrëse nuk do të mbulon nga subvencionimi. Ndërka që komuna e Vushtrisë ka paralajmëruar se do të hapë sportelet veçanta që do të ofrojë shërbime për mërgjimtarët gjatë muajve të verës. Ky shërbim është do të përurohet nga veti pari i komunës Ferit i Drizi dhe nga drejtoresha për diasporë dhe integrime evropiane Medina Bunjaku. Një grua bashkë me nënën e saj janë arrestuar nga policia e Kosovës në ndryshimin për vrasjen të foshnjës gjatë lindjes si dhe për ndim në kryerjen e veprës penale. Ngjarja e raportuar në orët e para të së dielës fillimisht nisi në shtëpinë të dyshuarve në Podujeve, më pas dy të dyshuarat nën e bi përfunduan në ÇKUK. Në raportin policor 24 orësh thuhet se vepra penale që është iniciuar për këtë rast është vrasje foshnjës gjatë lindjes. Të dy të dyshuarat janë arrestuar dhe janë dërguar në mbajtje, ndërsa njësitë të hetuesisë dhe prokuroria tashmë po hetojnë rastin për zbardhur gjithë ngjarjen. Ndërkaq policia e Kosovës ka njoftuar gjithashtu se këtë të hënë janë hequr posterët dedikuar presidentit serb Aleksandar Vučić që ishin vendosur në Zveçan. Ato do të përdoren si prova materiale derisa rasti po vazhdon të hetohet. E me këtë lajm po e mbyllim këtë edicion informativ të orës 13:00. Ju kujtoj që gjatë gjithë kohës keni Gazetën Ekspres për t'u informuar, ndërkaq ju pres në një edicion të radhës në ora 15:00. Mirëmbëjtje.